Punojës të drejtorisë së kufirit të Vlorës, duke filluar nga ish drejtori i cili u shkarkua dje nga drejtori i përgjithshëm i policisë shtetit Gledis Nano dhe inspektorët të cilët kanë pasur për detyrë të kontrollojnë zonën ku ndodhi ngjarja. Po, Igli, teksa raporton është afishuar edhe lajmërimi për vajzën, është një situatë shumë e dhimbshme aty ku ndodhesh sepse ndodhesh pranë banesës. Dua të pyes fillimisht, është përcjell për banesën e fundit vajza dhe çfarë ke parë aty? Ende vin të afërm të familjes, qytetarë të cilën shprehin ngushtim e familjes Avdia për ngjarjen e rëndë, siç theksova në lidhjen e mëparshme, është një ngjarje shumë e rëndë që ka tronditur opinionin publik dhe gjithë qytetarët, madje edhe qytetarët të thjeshtë të zonës vin dhe shprehin ngushëllime në familjen Avdia. Në orën 3 voglusha e vogël do të përcjellet për banesën e fundit në Varrezat në Tufin. Çfarë ke mundur të mësosh për familjen Avdia, Igli? Familia Avdia jetonin në Angli dhe kishin ardhur me pushime në Shqipëri për të kaluar pushimet verore, ndërkohë që i ati i vajzës që në moshë të vogël ka qenë emigrant në Angli dhe vajza i vogël ka lindur në shtetin anglez dhe familia Avdia së bashku me bashortën e tij kishin ardhur në Shqipëri për të kaluar pushimet e tyre dhe fatkeqësisht një efektiv policie i cili po drejtonte një motomjet, një motoskafit të cilin e kishte në pronësi të tij edhe pse me dokumenta rezulton të jetë një personi në Elbasan, përplasi tragjikisht për vdekje vajzën 7-vjeçare. Po, duke ju referuar edhe një herë ngjarjes ndjeshme. Po, burime më bën me dije.